Alo, kapitineria? Jam Gjergji. Të lutëm, cilat vapor hynë nesër në port? Një minutë. Nesër hynë Parajsa, Taranta dhe Bianchi. Krokodili ka kërkuar të hyjë jashtë rallë për disa çështje kontraktore. Faleminderit. Do të ishte e mira të vinje vetë dhe jo të merrje në telefon. Më fal, Zana. Kemi patur shumë punë. Mos i justifiko. Ke bërë shumë ngjese. Sot kam prerë bileta për një koncert. Do të vish? Do të mundon të vi. Miropafshim. Miropafshim. Dëshironi lutem? Konjak, kafe. Një paqet cigare. Si urdhron. Një dieta. Urdhroni. Faleminderit. Kamarier. Vendi i takimit ishte bufej Liria, jam i sigur për këtë. Nuk vërtitej kot Niko Rasa aty. Megjithatë s'duhet ngushtuar artificialisht sfera veprimtarisë tyre. Ata kishin plot rrugë për të shkëmbyer sinjale me njëri tjetrin. Ndoshta edhe për t'u takuar me ndonjë person tjetër. Në rastin ton kemi të bëjmë vetëm me Niko Rasën. Por aty nuk ju paraqit mundësia e takimit. Ja.
Të lofshin. Ja, dhe këna duhetën. Që e mirë të soli, jo. Të lajmë. Të lajsh? Qo këtu e gjithë të lajsh? Kor tuk e? O. Oh. Po mi? Ju vaf të mbarë. Plak që të prejtë. A, u ga jasë. Se shë. Mos, e kapë. E kapë. Hast. Hast të lëshoj tani, jo. S'ke ku shkonë. E ka futur në gur, e ka futur në gur. Kujtës! Makëputi, more, treqi, makëputi, more, makëputi. Kunadhja ndodhet e vetëmur. Takoj, së shpeti vjen dalja. Të lagur që u bërare, pytë të mori të reqit të mori. Mirë mëgjes, Beta. Mirë mëgjes. Një kafe dhe një aranxhat për mua. Dhe një çokolat për ty. Pse ka që kavalier sot? Dy burek. Urdhëro. Qesh këtip? Më është bërë rodhe, Daniel. Një surat e shkës ke i? Një kafe të. Po. Urdhëro. Njeri? Jo. Shumë. Gëzuar? Gëzuar. Mirë se erdhët. Kush mund të jetë? Nuk e di. Një punëtor nga arkim shkarkim. Me sa di unë t'je një. Ulluni. Daja i bënd të fala kunadhës. Pse unë bëkështu? Nuk i ke ngjarë fare në të tënë. Ku e një fina në tine? Më vonë do të flasim dhe për të. Para disa vitesh, Dajat ka dërguar $1 me këtë numër serie. Gjallë prim porositi ti e shumë e kujdeshme. Përse nuk më linit qetë? Nuk ju mjaftoj në naime. Donit më mërni dhe mua në qafë. Q
Çfarë duhet bëj? Do të presësh dajin, të tregohesh e gëzuar, ta marrin vesh të gjithë ardhjën e tij. Ky është. I ngjan shumë. Mbes e dashur. Së shpejti do të takohemi. Ditën e mbritjes do ta njoftoj me telegram. Kush është gjarpri? Dua ta njoh. Asun vet nuk e di. Udhëzimet i marr me shkrim. Po si e lidhur me të? Ndërlidh se ka qenë nëna jote. Ishte e bukur, Shejtanka. Vishi shumë mirë. A ka patur njëri jashtë shtetit? Njerëzit thoshin se plaçkat e sillte i vllai. Nuk e dinë çfarë shteti jetonte. Për këtë ju ndihmon Thimi Dino. Ai kishte shoqëri me Veronikën. Kush është ky Thimi Dino? Revizor në portë. Mirdita. Alo? Të kam thënë, duhet të mësohesh me ikët dhe ardhjet e mia. Alo? Kapiteneria. Nuk kam kohë të tepër. Dhe unë jam në orarin e punës. Edhe 2 minuta shkon ora 3. Po të pres për jashtë. Mandis pak të lutit. Po. Mi e për mojnje. Mërë thimi. E një tja të oficerin? Cili? Të pash në mëngjes që po bisedonje. A, po. U interesua për problemet e ndërmarjes. Pse si e ke alin? Ja mërë kotë. Do vem nesër për peshk. Të shojmë, o thimi. Baba. Prapa i. Interesohet për punën. Ja unë maj për punën. E shpun këti me të. O baba, ti kotë në zesh. A i që ka mendime të vinjë da vjenë e troket në shpi. Ai po, si nuk u bëti gjallë tër këto kohë? Ju e dini që unë kisha mbetur fare vetëm. E di, po edhe neve na kishte marrë malli. Një minut. Ka mundësi ju lutem? Urdhroni. A mund ta marr dajën në shtëpi? Po si jo, që ta shtyp po të doni. Ju falenderit. Mirupafshim. Vem nga shtëpia. Jo tani e dashur. Po unë mezi e kam pritur këtë ditë. Se dhe as pak në dyshim. Po, më pëlqen rehatia. Mosha, bën të vetëm. E po, mirë atëherë një vizitë. Pa tjetër, shpirt, pa tjetër. Bile, do shëtisim bashkë. Do më shëkërosh qitë një qytetë, hm? Me knaqësi. Urdhroni, lutem.
Ipe. Po. Dali me shëtisim pak. Lojt. Ja ke gëtë. Po të kryen aksionit në objektin AVB, do kryon shqetsime të mëdha në furnizimin e popullsisë në ushqime. Do të mungoj sheqeri, orizi, vaj, kafja. Kur i përmend kështu duken gjërat vogla, por në fakt janë të mëdha, sepse ngjallin pak naivësi dhe mosbesim. Mosbesim? Ja, kjo është më e rëndësishme. Prandaj edhe ne nuk duhet të heqim dorë nga disa aksionet tona aty. Ndërhyrja dhe zvarritja e disa aksioneve të firmave të huaja. Nxitja dhe rritja e çmimeve në kusht të krizës botërore. Destabilizimi ekonomik do të sjellë humbjen e besimit politik. Unë mendoj të kërkohet informacioni sakt për rrjetin e furnizimit, për sasinë e mallrave në depo dhe vendodhjen e rezervave shtetërore. Padyshim, koleg. Ta aktivizojmë dhe 44. Gëzuar. Gëzuar. Gëzuar, zonjë shpis. Gëzuar. Ishte erdhët? Gëzuar. Gëzuar, ju tjetë. E po? Të në avdojnë në shtëpia? Linaqin. Ti e di si e bëjë në likopë. Do në betet qipi, po se. Ju falemderit. Vash. Dhe në orderoni nga shpje me gjitha e. Falemderit. Qishti kë kërkes ka që mungull se për të ardhur ne? Nuk e kuptoni se kështu mund të dekonspirohemi? Duhet ta kuptoni, zotëri. Nuk është e letë. Janë zbuluar disa grupe. Gjarë pridon të verifikon të nëse uzimet vinin vërtet nga ju. Kote e fundit nuk keni bërë asgjë. Nuk u jeni bindur u dhëzimeve tonë. Duhet jetoni këtu që ta kuptoni. Dëgjo, detyra e parë është të riaktivizoni grupin. Të tjerët do t'jo themë vonë. Lidhjet do t'i mbajmë në përmjet mbesës. Vapori erdi. Siguroni kalimin e televizorit në dogan. Krah zgjerimit të rjetit, të organizohet me njëherë aksionin në objektin A. Janë peshkatartë. Gjuhë ti. Ka kërkon? Qalamani i bënd falat 24-s. Unë jam Lutfi Zhurba. Qalamani ta kthejnë parangallin me gjithë frutur. Po të i kushe. Qalamani urderon të vish në durës që të marrë shullëzimet. Alo, shokullazin? Jam Alfredi, ju flas nga dogana. Kam një problem të rëndësishëm për të biseduar. Sot në mëngjes më takoj Koço Bimo. Berber në rojtorën speciale. Ishte i interesuar për një televizor që kishte ardhur nga jashtë. Më ofroi një shumë të madhe lekësh që ta tërhiqte patjetër sot. Unë dyshova. Me specialistin konstatuam se brenda në televizor ishte montuar një pjesë përbërëse që përdoret për radio të marrëse dhënëse.
Alo. Kjo vrasje pa dyshim ka lidhje me televizionin e doganës. A dihet se me kjo është takuar viktima para vrasjes? Berberi ka qenë jashtë kontrollit ton, por dinë e mëngjes të ka i shfruar një korrasa. Ku ndodhet Nikoja? Sot është kthyer në Durrës nga ora 10. Ka qenë në Vlorë. Nuk dihet përse e bëri këtë udhtim. Mos kemi të bëjmë një alibi? S'ma merr mendja. Dikush i ka informuar që në televizor u zbuloi një tranzistor për radio Mars e Dhënës. Po Elizabeta deri në çor ka qëndruar me Dajin. Deri në orën 22:55. Vrasja është kryer para orës 22. Krimi është bërë me thik të lëmuar. Më dukesh e shqetësuar. Betty. Diçka të mundon? Jo, jo. Me gjitha të kam frikë. Sakrifikojmë pa e ditur pse. O, Zot. Mos i treguar e pa kujdeshme. Unë kam shprehur gëzimin për ardhjën e Dajës. Ju e pat vetë. Nuk e pse trembesh. Vrasja e Berberit nuk duhet të ndodhte, por... ishte e domosdoshme. Mund të zbulohesh. Ollë. Përdajnë, qim? Sënë të e bërë e mrekullushme. Ke kohë që më ke arruar. Ti e di, kam qenë e zënë me Dajën. Bet, si shpesh vjen nga bufeja i shoferi. Si çdo klient. Një ditë, do t'ja thuaj turint. Të lutem mos bëj skandal, se nuk është mirë as për mua edhe as për ty. Atëre du t'a përzesh që t'u shmange shereve. Mos bëj kështu, Daniel. Këtë orë me dha Daja për ty. Oh. Nërsa kjo duhet shitur. Sa? 10. Minjera ari gjengër ka i Dajit. Grazia, more mia. Rararari, rarirara. Kam një bisedë me ty. Daniel, ti e aty? Unë jam nën. Që erdhe birë? Çdo vreme. Daniel, ti e një kontrabandist. Për këtë shpifje, unë të thyë e turind. Leri të rimërit.
Ne dim për ty më shumë se ç'di ti për veten tënde. Cili je ti? Jashtë e njohur me një dyqanxhi. Ta prishi mendjen me disa raqe. Pastaj të njohu me të Biondinë. Të hoqen nga Marina për kontraband. Por ti përsëri vazhdon. S'është e vërtet. Ti ke tjetër qëllim. Shpisë se ke hallin e Elisabetës. Nuk ta anget kush Elisabetën, ja. Për shto preme? Unë? Asgjë. Kush atëherë? Dyqanxhiu. Që të mbushi me raqe. O, zot. Po çfarë doni nga unë, xhanu? Mjafton. Mbledhe mendjen. Dëgjoj këtu. Daniel! Do vish të hash dark more beer. Ç'është kjo? Për ty pra, sot mbush 25 vjeç. Faleminderit. Ku e gjete? Evës se kush ja dha. Kam porositur dhe një pullover. Po gjeti edhe kjo porositur? Jo. Pse? Do të më veshësh mendimin e kontrabandistëve? Eva nuk është e ti. Me gjitha tonë do t'ja kthej që nesër. Jo. Më mi pyte se kush e je. Por para nësë. Gjarpri? Jo. Duhet të takohen pa tjetër. Po të asho të nevojshme vjen të takon vetë. Tek robat e tua do të gjesh udhëzimet. Ky është Lutfi Zhurbe, peshkatar. Siç ne njoftojnë shokët e Vlorës, këtë ka takuar një korrasa natën që u vra Berberi. Ka qenë i ndaluar njërë, po është liruar për mungesë provash. Nga jo kohë, deri tani kanë ndenjur në heshtje. Si ç'duket, ata po riaktivizojnë gjithë grupin. Do të marrësh autobusin në kohën kur mbaron turni i parë. Do të zësh vend në fund. Zot.
Përse duhet të atakoj unë? Ne duhet të dublojmë njëri tjetrin që të mos bijem në sy. Do të marrësh autobusin në kohën kur del turni parë. Do të zesh vend në fund. Në mure frimër më shumë. Oho, qënë ke delikate, zotë rode. Nuk e shikon këtu se që bëjete? Gudzon edhe talësh, e? Të kesh turë kesh. E di që kemi? Po, që fërë? Merë më mirë një taksi në dispozicion, majtë nëse. Ja, do të marrë dorën ty. Mosu pej kureshtare se e paguan me kokë. Elisabeta! Përse qënë? Mos më prek, po të them! Nuk të shodot më. Nuk ju shodot që të gjithve ikni. Ju urej! Qëka ndodhur, Beta? Oh, kam frik. Po më ndjekin. Kush? Ai revizori. Kush revizor, mëjt? Fimidino! Më lini të qetë! Më lini të qetë, dua të jetoj! Ishte të rrugën brapë me një. Do fëta rastës e ishte i kërën rruga këte. Jo. Se kuptoj përse më thiri gjarëpri. Aji nuk u duk fare. Qantën e kontrolove? Jo. Po kjo që është? Këtu janë disa kuadro filmi që do t'ja e pëshdajs para se t'niset. Kurse mesajin, do t'ja thuash me gojë. Nesër daja i rem do t'largohet. E, qëfar mendoni të bëjnë? Ta arrestojmë. E çdo nxjerrim nga kjo? Ai s'ka për treguar asgjë. Ta detyrojmë. Ne nuk kemi fakte të rëndësishme. Pastaj, ku e dim se ç'lidhje kanë brenda agjenturës? Ndoshta veprojnë në mënyrë të pavarur, pa e njohur mirë njëri tjetrin. Këtë nuk e ka treguar përvoja. Atëherë ta lëmë të shkojë. Nuk është më pasojë. Ai mund të marrë me vete materiale kompromituese. Në qoftë se do të arrestojmë Dajin, armiku do t'i fshihte mirë këmbët. Dhe veprimtaria jonë do të mushtojë shumë. Megjithatë, nesër do të vendosim nëse do ta lëmë Dajin të shkojë apo jo. Thank you.
Çfarë ke? Harrova diçka. Një minutë, lutem. Ju lutem, dy pak ollokume dhe dy shishe konjak. Shkruaj dy pak ollokume dy shishe konjak. Në objektin a filloj puna. Fëmijët i puth nga largë, edhe mos më harroni. Mandjen të ti e kam. Miru pafshim. Ky material u gjet në pakun e dokumentave. Pra si shikoni këtu nuk ka asgjë të veçantë që të na interesojë. Mos kemi të bëjmë me ndonjë bluf. Shikojnë edhe këtë shef. Vrasi i berberit duhet kërkuar në mes të këtij grupi. Asnjë nga këta që shohim nuk delte këtë marr pjesë të krim. Atëherë në grup duhet veproj dikush tjetër. Ky dublim ndaj Çalamancës si më është dukur. Ja munduat e gjerë syen, por... I kam parë shumë herë këto foto. Se që janë disa gjeste që të bëjnë të dyshosh. Se këtu kemi të bëjmë jo me një dublim, por me një dyshe klasike, shef vartës. Se duhet vinin të dy? Për të dhënë rëndësinë e duhur detyrës. Letë bëjmë disa deduksionet thjeshta. Fotografit që i gjetëm dajës, da japi një farë geografie të veprimeve që mund të nërmarë agentura. Elisabeta priti dajnë rem. Pra në tyre u pan televizin Niko dhe Lutfiu i cilier nga Vlora. Kjo hëllësis duhet harruar, sepse vërteton se këtu mund të ndodhë diqka. Ardhja dajës dhe Çalamanit nxiti reorganizimin e grupit. Vran berberin për të mos u zbuluar. Duhet në shqetësoj edhe ky fakt. Itinerari Nikos në këtë kohë ka qenë nga magazina e portit tek rezerva shtetërore, ngarkon dhe shkarkon mallra. Me sa duket armiku ka për qëllim të godas ekonomin ton. Ashtu mendoj dhe unë. Prandaj lam dajnë që të largohet, që grupit veproj, por nën kontrollin ton. Disa herë kemi bërë këtë muhabet. Nuk më duhen shoqet mua, koncertet, orare pa orare. Mirë, mirë, mos vërtit. Pi kafen se përftohet. Si të mos përtas, moj. Nuk kam shtëpi unë. Po ke, mos i s'ke shtëpi. Oj, i piri botë, syne dhe në zyne saj, si në shtëpinë vetë. Kurse mua as më vren fare, as sy të gjev, se gjoja nuk e di që jam i ati. Që më mërzë. Nuk lasi me këto grepa. Oh. E maj si kur u lodhe zatrote. Po me nga dalë, pra, se s'po të ndje kush nga vrapa. Po e kemi lën me timin të vemi heret sot për peshkë. Le rethimi se në mërzite me të, po të pleqrojmë punën e vajzës. A ideali kërkon të bisedojme një. E mbile gojën, e? Se nuk fle. Po mirë më i grua. Unë jam ankuar për ato pëshpëshet që bëhen për qoshe. Kam shpion? Ha?
Por dhe dokumentat. Pa dale. Po kjo është. Po ti që ke atë cigare. Nuk e shikon se këtu ka qindra milion lek? Nuk e ndez, ja. Ma e shkrepse. Ashtu. Kjo fletyrje e vitit 1982 nuk rakordohet me fletdaljen. Targoja magazinjerit. Shoku Qazim. Kurdo. Ka vite marrë qasëm, që në magazinën tonë nuk ka pasur ashqesimin më të vogël. Ndërsa tani, 1 milion. Nuk është e mundur. Kjo fatur nuk është e rregullt. Ka një gabim këtu. Shikoj e mirë. Firma jote është ajo. E imja. Po atër. Ka një gabim këtu. More thimi. Sikur të shikonim njëherë në magazinat nimse. Ka gati 3 vjetë, more qasë. Mali ka lëvizur. Ku ta kërkosh? Nuk kam faj më beso. Edhe ti e dyshon. Të besoj, qazo. Ma ndim po për kokën e asaj vajzit vetme. Nuk kam faj. Më vjen të pëlcas. Nuk kam halë burgun, po do të njëllos vajzën për të rjetë. Po si ti o mbëllgojë natyre që e zbuluan. I thonë 1 milion. Që po mendoj? Po mendoj se si unë shoku i t'ingusht. Me dorën time do t'firmos aktin për në prokurori. Se nuk e bën gjarpri vetë të punë. Apo i ruan kokën e vetë dhe vem peshore kokën time. Ty nuk të një kush. Nesër kthesh në Vlorë. Po si kur të më njohin. Dëgjo këtu. Qasimi duhet ta dik me çdo kush depo. Po në qoftë se nuk pranon? Nuk ka nga e mba. Të dhenat për të i morë. Tregohu San Finok. Qasimin do të atakosh tek qepaptoria e vogën lagjën e vjetër. Po ty zakonisht ta i pindoj në gotë. Për shpirtin e tim vllaj që ti e ke patur mik për kokë, do ta pish me fund. Nuk munde më. Hajde gëzuar. Nuk mba dot më. Gëzuar. Pije. A marr më burr. Gëzuar. Dhe mos u mërzit se do të ndihmoj me çdo mundim. Hajde gëzuar. Gëzuar Qazim. Babi nuk e ka patur zakon kur të vi ka qënë. Kush e di ka takuar ndonjë shok. O mami, këto ditë babin e kam parë shumë të shqetësuar. Mos vall nga shkaku im. Jo, të keqe, nana nuk ka asgjë me ty. Po që është i shqetësuar është.
të ka thënë ndonjë gjë? Nuk flet fare, me qitë se kam pyetur disa herë. Kjo pun rregullohet lehtë. Kalli zjarin, pun që zbet, është e vetmi rrugdalje. Janë 1 milion e kupton? Shpëton veten dhe shkatarimin e familjes. Mendo gruan edhe vajzën. Do t'ni moju. Miku në ditë vështira njëhet. Shko merë qelsët edhe hajte shpit. Shko shpit. Mami. Që e bërë kështu mërë ditësi? Iqe, iqe gjaketën se je bërë qullë. Pu, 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 pu. Na, mere peshqirin, mere peshqirin dhe fshiu. Dua të takoja të djalin. Pse? Për një çështje me shumë rëndësi. Nesër, të dalë i drita një herë. Kush është? Jam Thimi. Mirëmbrëma. A është Azimi? Po, brenda është. Kishte ardhur nga shtëpia, po nuk më gjet. Hajde, Thimi, hajde! Si u ngryse? Jam i serdhe. Urdhëro. Na lër pak vetëm. Maskaraj që unë t'i vija zjarin magazines. Ty shovat e ka njeri. Nuk mu duk si vëllaj e kuranit. Ta kishe mbërthyër për gryke. Utova. Pak mërzia, pak rakia. Po fëtyr në ati qenit nuk do t'harroj kur. Na futen bela amore qazo. Asun nuk di se si t'vej proj. E di ti se unë akoma nuk kam mjaftuar prokurorin. Se duhet i verifikoj edhe njëra ato dokumenta. More Thimi. Të besoj, more Qazo, të besoj, por... Urdhëroni. Faleminderit. Gëzuar. Gaspaçi. Të bëftë mirë. Ti duhet mjaftosh me njerë. Nesër është bon. Atere duhet i themi të gjitha. Kështu është më mirë. Kështu. Unë i ka natën e mirë. Natën e mirë o Thimi. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Shko merë qelsat edhe hajde shpetë. Ti duhet të njoftosh më njëherë. Nesër është vonë. Ku po shkon babi? Nuk e di. Papa! Papa!
Po më ndjekin. Jam plagosur. Shpejt, pas me. Mirëmbrëma. Hë, si ndolli? E goditën mes rrugës dy njerëz të panjohur. Donte të bisedonte me ty. Tunja tjetër. Tunja tjetër. Mirëmbrëma. Hë, doktor. Është goditur me një sëndë fort që ka rëshqitur majtas. Po mos u shqetësoni. Se do t'i kaloj. Semën e ka të fort. Më falni. Jam shok dhe komshi Qazimit. Po, desha të bisedoj me ju. Do të transmetohet në orën 23:00 me val të shkurtër 12, 19, 27 dhe 17 metra. Rezultati i autopsisë? Po. Lutfi Zhurba nuk ka vdekur nga plaga në këmbë, por nga një thikë e helmuar. Shenja e thikës dhe helmi janë të njëjtë me ato që shkaktuan vdekjen e Berberit. Kush është vrasi? Nuk e dim. Mos deshe të thuash gjë? Duke patur parasysh të dhëna që morën brëm nga ushtria, agentura mund këtë dhënë ullëzim që kjo aksion të quhet vala 17. Ide interesante. U vërtetua se deficiti në magazin është i sajuar. Qëllimi i tyre nuk është thjesht të dëmtojnë pronën socialiste, por të krijojnë panik dhe pasiguri. Shokollazi, dikush do të bisedojmë. Le të hyj. Ha, mama. Orda. Ja, bisi? Po. Të njohu? Po. Ty e ti për mua? Si e kam shpirtin tim. Putën e të dyja faqet. Mama, sot jam shumë e lumtur. Me zi presa të vi. Po, mama, më falë, të marrë vetë më vonë. Të lutem, ditë në mirë. U gëzova shumë për babajnë që i kishe mirë. Faleminderit. Çfarë raportua ju me datë 17? Pret ndonjë njerëj? Jo unë. Ai Jorës. Atë kujtohet. Mbase ka ndonjë gjë edhe për neve. Ata interesohen se cilët raportu huaj hyn me datën 17. Kjo datë na kujton valën 17. Ju kishit të drejtë. Në këtë datë diçka duhet të presim. Cilët vapor hyn me datën 17? Ravenska, Ortana, Harka dhe Krokodili. A
Dinamitin duhet asigurosh deri në datën 17 bashkë me makinë. Për të tjerat, bisedoj më vonë. Si pas udhëzimeve në objektin B. Mbas aksionit, ju presim në vendin e caktuar. Do me thënë, në hallin e hotelit kanë bërë edhe takimin e parë. Jam i mendimit të veproj me njëherë. Edhe unë ashtu mendoj. Të arrestohen të gjithë, duke filluar nga Danieli. Por pa zhurmë. Njoha që nuk ishte Dajaj. Por mi oshi me disa peshqeshe shumë të shtrejnëta. Ti i ke dërguar mesazhe dhe porosit e Dajas Niko Rasës. Kush është kryetari grupit tuaj? Gjarpri. Por unë nuk e njoh. Nuk e kam parë asë njëherë. Kush është kryetari? Kryetari? Nuk e di. Nuk e njoh. Unë njoh vetëm Nikon dhe Elisabetën. Jam marrë vetëm me kontraband. Nuk di asgjë. Më premtuan para. Më besoni, unë nuk di asnjë gjë tjetër. Cili është qëllimi juaj? Nuk e di. Di vetëm që Niko Rasa do të takoj me një ushtarak. Mos e shkruaj gjarpri? Nuk e di. Ndoshta. Vetëm një herë kam parë me Nikon. Ai do t'u gjente armë dhe dinamit. Do t'hidhni në erë një objekt shumë të rëndësishëm. Po tjetër. Unë nuk di. Urdhëro Çelësit. Makina e tek është. Në rregull. Tek vendi i caktuar do të gjej shullëzimet për mëtej. Thank you.
Nuk di as gjë tjetër. Dinamit ma kërkuan për gjetur peshk. Mos gënje. Kjo letë që së rritë të amerje, ishte për ty. Nga i merri uzimet. Unë njo vetëm Niko Rasën. Ku pa qënë Niko Rasa dinamitin? Alo. Po. Dhe gjë këtu. Të gjitha dosjet i nisen me njerë hetusis. Qartë? Dokumentat. Po. Rezerve shtetërore, si më dëgjon, marje. Ju dëgjoj mirë, marje. Makina Zuk, me targ UP01062, të mos lejohet t'i afrohet objektit. Është ngarkuar me dinamit. Në kthesën e parë, djathas, fiki drita dhe kthe e makinë. Thank you.
ikim. Të shpëtojmë kokën. Pa edhur ne rezervën shtetërore, s'kemi ku shkojmë. Pjet ujë. Mu tha gryka. Nuk mundem të... Kapetin, du njësë në morem qafë. Stop, shtu more i shumëndur. Kujdes, kujdes. Baje makinën. Shpero. Me Dino Qarbri. Dimi Dino, të dalin dhe të tjerat nga makina. Nikorasa, dil nga makina. Nuk del dot. Gjergji. Ktheu mrapa. Jo!